si mas gjitha burimeve që janë mjaft të tërthorta, Gjakova dhe përgjithësi pjesa e Gjakovës lidhet me një lokalitet antik e cilë është quajt Gaboleum. Është fjala për një kështjell të Urafshajt, të Gradisha, cila është identifiku qysh në vitet e 50 shekullit kalum, mund thot nga arkeolog të Beogradit, por cila nuk është hulumtu ma tutje, jënë marë që duke disa eksponata që kanë bojë me antikitetin, por na munda rindërtojmë të thot atë pjesë të antike, sepse edhe në pjesën lindore të lumit drinë dhe të Eriniku, janë gjetë 2-3 lokalitete antike, pesmas të Rugova, e Hasit, dhe aty ka shumë indikacione se një qytet i vjetër antik është tri aty, që kjo mund ka të bëjë me Gjakovën. Dhe ajo që neve na shtyn, themi se Gjakova po ashtu ka qenë një faktor gjatë antikitetit, është vetvetill rruga që i lidh Dugagjinin, pjesën e atërshme të Dardanis, me Verion, me rrugën Zentës, apo rrugën që e ka lidhë Shkodrën me Dubrovnikun dhe tutje me botën përëndimore. Do thotë, këtu është një nyje shumë e rëndësishme dhe kështu nështë ta mund spjegohet edhe ajo që Gjakovën e kemi ndikon me sjetë si një qytet zhvilluar. Nëse mund merret edhe ajo të emni që e thatë ju, do thotë, ne kemi një emni në Gjakovë, ka shumë indikacione që e vjen për emnit Jak, Jakov, është fusha e Jakut, Jak Vula, më ndohë që ka qenë një feudal mesjetar, dhe në fushën e ti është ndërtua e unë e kom trajtu këtë dhe të Nata Shekujve dhe të Libri Gjakovët, më tonë si literësi, por a i përshlatët vërtetës.